Pushimet e shumë pritura për të cilat njerëzit kanë bërë edhe plane paraprake tashmë kanë nisur masivisht dhe këtë gjë e tregon më së miri porti më i madh i vendit që pretë përcjell mijëra udhëtarë, turistë ardhur nga vende të ndryshme të botës për të kaluar pushimet e tyre pikërisht në Bregdetin ton. Vetëm gjatë ditëve të para të muajit gusht nëpërmjet portit të Durrësit ka hyrë një numër i lartë jo vetëm emigrantësh që kthehen në ADE për pushimet e tyre, por edhe turistë të ndryshëm, të cilët shpesh i hasim edhe në rrugët e qytetit ton bregdetar. Gjatë fundjavës që lan pas, më shumë se 17.000 udhëtar dhe 2.500 automjete hyn në vendin ton nga vend kalimi kufitar i portit të Durrësit. Këto ditë kanë regjistruar edhe pikun e fluksit për këtë sezon, për sa i përket numrit të emigrantëve që kthehen për të kaluar pushimet në ADE. Janë plot 5 tragete të linjave detare me portet italiane të Barit dhe Anconës, të planifikuara gjatë ditëve të zakonshme të javës, ndërsa në fundjavë numri i trageteve për këto linja shkon në 7. Ndërko, përgjatë këtyre ditëve, porti Durrësit është vizituar edhe nga një numër i lartë turistësh me kroqera të ardhur kryesisht nga Shtetet e Bashkuara, Australia, Britania e Madhe e të tjerë. Kapiteneria e portit të Durrësit dhe autoritetet e tjera bëjnë të ditur se ka marrë të gjitha masat për një përpunim të shpejtë të sigurt të udhëtarve në terminalin e trageteve dhe deri tani nuk janë hasur probleme.